Vlora ka çelur tashmë sezonin veror, teksa në qytet kanë mbërritur turistët e shumt, të cilët vinë kryesisht nga vendet si Italia, Gjermania apo Franca. Për pushuesit e huaj, Vlora është një mrekulli. Për herë të parë që kanë vizituar, ata tregojnë se kanë mbetur të surprizuar. Preferenca kanë kryesisht për ushqimin, të cilin e konsiderojnë të mrekullueshëm, teksa për ta nuk mbetet pas as via bregdetare apo klima, por edhe deti, për të cilët thonë se janë tepër të favorshme. I'm from Germany, from Stuttgart. Jam nga Stuttgart i Gjermanisë. Vi për herë të parë për të pushuar në Vlorë. Këtë radhë vendosëm të vizitonim Shqipërinë. Udhëtuam në të gjithë vendin. Vizituam vende sa mundëm dhe tashmë është ndalesa jone fundit në Vlorë. Dita jone fundit në Shqipëri, ne do të kthehemi në Gjermani. Më pëlqen shumë ushqimi. Dje ishim në një restorant të mrekullueshëm këtu në Bregdet. Hëngrëm ushqimin më të mirë dhe na pëlqeu shumë. Shkuam dhe në plazh dje. Na pëlqeu shumë, tepër i pastër dhe mbi të gjitha njerëz të sjellshëm. E kam sugjeruar tashmë Vlorën tek miqtë e mi. Në të ardhmen do të kthehem sërish këtu. Për pushuesit vendas, ky sezon veror nuk ka nisur ashtu siç pritej. Pavarësisht mbërritjes së të huajve në Vlorë, duhet ende më shumë përgatitje. Ata e vendosin theksin tek përmirësimi pastërtisë, menaxhimi i hapësirës publike, si dhe të ndalohet ndotja e Bregdetit. Kur e ke filluar vet personalisht plazh? Dy ditë kam. U bëj notin, nuk s'para qëndroj në diell. U futa në det, bëj 2 kilometra këthe. Nuk më pëlqen. Çfarë mungon? Po ja këto punimet, thyen shtyllën kurrizore aty. Duhet këtë rër. Tani do ndihet më tepër ai fluksi i turistëve. Mbas muajit maj do ketë më tepër. Megjithatë ka. Bën zero në qytet, njohin qytetin se sa këtu në det. Po prona publike si kush do të administroj, bashkia, kush. Ai ka një hotel aty, e kap të gjitha, dhe e kam e pare. Kan krijuar dhe një plazh publik. Ja tek është. Ajo është, dhe të. Ko është e mirë, ko. Po, përsa i përket plazhit, nuk kam 73 vjetë të. Se s'po gjemi pa publiku është që atje dhe rjetë. Kanal atje, kanal këtu. Qa janë këto, ujrat zezë, u banoj jashtë sot. Kam 34 vjetë që kam i bu. Ku banon? Chicago. Dhe këte e një gjithmon për... Vi bëj 5-6 muaj këtu. Jam retire, jam pensionista atje. Ku vëdor privatin lullëzon? Me thuaj që ka bështeti. Unë them për shteti. Ta e kanë shqitur këtu? Eshe shqitur këtu. A i zotria atje, që ka hotelit, unë kam një shpim drapa atje. Pse më privohet mua mos dhjetë? Që kuptim ka kjo? Vina i nga Islanda, nga Amerika, e ka plazhi dhe në dispozicion. Pse? Po këta burën këta. Erdo 10 milion turisht. Si erdo 10 milion turisht. Shqipria 803 ka. 803 ka të lutem shumë. Hotelet që nga Vermoshje deri në Ksavin. Ku që ndruan këta 10 milion? Ja qarkullojnë, 8 ashtu, 6 qarkullojnë. Ngele 2 milion këtu? Po popullësia shqiptare. Ku janë këto krevata? Ke imi hotele. Vuri me nga i 100 krevata se cili, 100 doma, që s'ka asiri 100 doma. Po vuri i 100 doma. Sa njerës bëhe? Bëhen 100.000, ashtu 1 milion? Po 1 milion tjerë ku janë? Ku fletët? Sdo mos në këtë periudhë është akoma me i bukur për arsye se ka pak njerës. Po kënaqe me mbesën, më ka ardhë nga Franca dhe jam e kënaqur. E lumtur. E lumtur. Për rikthimin e fëmijëve. Për fëmijëve patjetër. Këta vinë shpesh dhe ajo është shumë e dashuruar pas detit dhe jemi të lumtur që jemi në këtë plazh kaq të bukur. Këtë fundjavë të mesit të muajit maj, nga raportimet e operatorëve turistik, afro 70% e dhomave të njësive hoteliere janë të prenotuara. Në qytet mbi zotrojnë pushuesit nga vendet e Europës perëndimore dhe lindore, por nuk mungojnë as pushuesit nga vendet e largëta.